Babunceli Zevdelia dhe Mark Milani. Babunceli Zevdelia, së bashku me Mark Milanin, ishin unikali vlerave tona morale. Babunceli Zevdelia ishin shok armësh, vuajtjesh e sakrificash mbi njerëzore. Në një llogorë në qafën e Agrit, fyt për fyt me Turkun, pas një pritje në qafën e Boshit me shkjet e malit të zi. Organizator të Dugagjinit, në një kushtrim për krah fanolit në vitin 1924, televizjes së Dugagjinit, në nëntor të vitit 1926, kundër Zogut. Babunceli Zevdelia, bashko qak të arratisur mes shpelave e maleve, ku nuk i shihte asyri përëndis, dhe ndjenin vetën të sigurt në ashtën e cukalit. Hasan Bek Bushati, unë griti një pusit të pabes. Hajde një dërzohunin e bes të zotit e timen, se Zogu kanë zjer amnisti për të gjithë kryngricit dhe ju hy unë garant, që nuk do t'ju prek kush me dorë, nuk do t'ju pushkatoj e denoj njeri. I besuan fjales e Hasan Begut dhe këtë gabim fatal e paguan me jetën e tyre. Ja ku i keni këto gjakatar që luftuan me armë në dorë për të përmbysur hyqymetin. Unë i kapa dhe i sola për para këti gjyqit të ndershëm, për të lënë dënimin e merituar, deklaroj Hasan Bek Bushati para gjyqit ushtarak. Ku e ke besën e Zotit o Hasan Bek, i thonë të pandehurit, ti na thirën e besën e Zotit, tani nuk të kuqet ftyra thuj kam kapur në male, as ti o Bek, e as një qinë si ti, si kur mos të dërzoheshim në besën tuaj, nuk do na kishte kapur kurën e kurës. I po genjen veç për grada, hejmë bajsh me turb. E vërteta është se këto kolos të bureris, edhe pse të prangosur, nuk i bën dot zap, as brenda mureve të ftohta të qelis. Ata thyen burgun, pa aguar dita kur i pris të litari, si kur të mos thyen të korrizin Zevdelia, kur kërceju nga qatia burgut, kjo treshe do të jetonte derisa të vinte të vdekja naturale. Ma ban halal në atë jeti thot Mark Milanit, se ti në litar shkove për mua, se as rufeja nuk do t'kishte zen. Ana i hoqe prangat nga dora o Zevdelia, e ku po ata me t'lan vetëm, i thot Mark Milani. Diqen tre burrat e shoshit për besën e Zotit, duke i lën Dugagjinit nerë dhe lavdi ndër shekuj.